Në studin e skulptorit Idris Baljani, Shqipra nishëm këto ditë kudo, tensioni para prakit transferimit të veprave të një jetë artistikit e tia drejt Tiranës. Skulpturat arrishtuara duket si një rrishtim ushtarak, para nisës drejt Muzeut Histori Kombëtar, ku do të qelen këtë fundjavë ekspozita personale e skulptorit me afërsi 65 vepra të tia. Skulptori thot në ekspozitën e ti ekskluzive për televizionin Adrianet, se këto vepra që do të ekspozohen janë sinteze jetës së punës artistike të një jete krijuese. Në të do të pasqyrohet puna, duke filluar që nga veprat e para artistike të tia, deri në ato të fundit, që janë pjesë e eposit heroik të popullit tonë në luftat për qytetërim kombëtar. Sinteza, si më thënë, e një jete të gjithë pune, nuk e kam tituluar as pak me ndonjë emër të kështu, them thjesht ekspozit personale, por ka punime që nga familja ime, fillon pra me një punë të hershme dhe pastaj sigurisht me veprat cilat janë pas marrimit të shkollës së lartë dhe deri në ditët e sotme. Pas qirohen mjaft element, mjaft vepra kam, përgjithsisht janë veprat karakterit atëtar, pra të temës historike me figura të shquara të kombit shqiptar, një pjesë e mirë e këtyre veprave janë të vendosura në bronz në Kosovë, por edhe këtu në vëndin tonë Shqipëri, nërsa një pjesë tjetër janë edhe krimtarie i me lirë. Sa vepra do të ekspozoni në Tiranë? Po, vepra janë mjaftë dhe tashi jam duke bërë seleksionimin, dhe më thënë që mund t'jenë rreth 60-65 vepra, duke filluar nga të mdhaja dhe deri tek miniatura në qërë se do të themë. Kështu që të shikojmë tash se sa do të mbetet përfundimisht numri, pres kuratorin të vi këto 2-3 ditë me cilin i kemi bërë planet më parë dhe ai pastaj të bëjë përcaktimet. Ekspozita personale e skulpturave të Idris Baljanit qelet në fundjavë në Tiranë pranë Muzeut Histori Kombëtar dhe do të qëndrojë e hapur për 5 ditë.